diçka për mikun tim Noizin. Se Ulsiu foli për Lamborghinin e për bufin e për... Por, haroj të thot diçka. Pse erdhi Noizi me Lamborghini në Dibër? Se kishte fiksim, edhe Noizi si shumë të tjerë, kishte fiksim rrugën e Arbrit, nga që i ati ka lindur në Dibër. Dhe ka shpinë e gjyshit atje. Edhe më thoshte mua do e bosha, do bot me gjithmene, ku di unë. Mirë po, puna vazhdon të ky, jo droni, jo po sikur s'po ecën, jo po bëbohet, edhe unë i kështë thonë, pa të bot ty, që të vish plum pushke, nga Tirana, në qendër të Peshkopis, unë nuk e lej këtë punë. Edhe, faktikisht, masi Ulsiu, që Kalama, merte atë rrugën pa fund, për të shku student në Tiranë, pastaj për të punu në Shkodër, ku ka punu tjetër në Lezhë, më duket në Tiranë, e tjerë në për atë rrugën, ku jo Lamborghini, po duhej traktor për të shku, edhe ku merte Tiranë Peshkopi më shumë se sa Tiranë Londër, sot Noizi provoi që mund shkohet me një makinë shpejtësie të lartë, edhe t'jesh perfekt, jo vetëm shpejt në kohë, por edhe pas një problem veshkash edhe nervash. Kjo është pse Noizi erdhi me Lamborghini.